qershor në plajzhin Rëra Hedhur në Shëngjin do të mbahet Unum Festival. Gjatë 5 ditëve të festivalit, tani më janë të konfirmuar mbi 75 artist ndërkombëtar e rajonal, ndër DJ-t më të mëdhej të muzikës elektronike në botë. Por fillimisht ne do të ndjekim një historik të shkurtër të këtij festivali e më pas kthehemi me mysafirin e radhës Andin Badivukun. 2020 was a very dark year. Festivals, concerts, gatherings. Edicioni i dytë i festivalit Unum do të mbahet në rrethana jo të zakonshme. Shkaku i pandemisë do të ketë edhe rregulla të shumta. Ky festival pritet të mbledh turist nga e mbar bota, por ata që nuk janë të vaksinuar duhet të kenë testin për COVID valid brenda 72 orëve, apo edhe të testohen aty. Of a beautiful past. Unum këtë vit ka rreth 75 artist vendor dhe ndërkombëtar, të cilët njihen si DJ-t më të mëdhenj të muzikës elektronike. Festivali vitin e kaluar nuk është mbajtur shkaku i pandemisë. To the unity of everybody, to come as one and win. Festivali i shumë pritur në bregdetin e Rënës së Hedhur do të mbahet nga 3 deri më 7 qershor. And whatever comes with it. Let's celebrate you. Muzika, pishat, rëra, deti dhe malet do ta karakterizojnë këtë festival gjatë 5 ditëve. Become Unum. Unum Festival. E ftojmë bashkë Andin Badivukun. Përshëndetje Andin, mirë se erdhe në studio. Do t'ulemi këto tek Shon ku jeni famshëm. Po, faleminderit Shon. Mirë se erdhe, ç'u shih? Mirë se gjeta, mirë faleminderit. Është era por në studio me ty po ndodhet. Apo jo, s'pas kom pas vajë po në intervistë. Ç'u shih? Mirë faleminderit, si jeni? Ajni mirë? Mirë, mirë. Ç'po kalone? Mirë, ja, kështu me emision sot kishim një edicion. Me rikthimin dal nga dal, po rikthehen festivalet, po rikthehet skena kulturore. Edhe po dot më luftu shumë për më rikthy edhe po dot më zor. Sigurisht. Po. Po shpresoj që të jetë. Po janë, domethënë, janë do sinjale të pozitive të rikthimit të jetës kulturore, artistike, muzikore, jetës natës e tjerë. Po kjo në Shqipëri. Për momentin në Shqipëri, Kosova ende nuk e dim se çka do të ndodhë. Po flasun e për pjesën tonë, po janë edhe disa në festivalit të filmit që do të mbahet. Do diskutojmë edhe për pjesën e Kosovës, normalisht, se edhe në Kosovë punojmë dhe veprojmë. Si që dini, njëve ka kohë që jemi duke promovu Unum Festivalin, për gjithë ata që nuk e dinë, Unum Festivali është një festival i madh i muzikës elektronike, i promovave ndërkombëtare, i cili është mbajt në vitin 2019 në Shëngjin të Shqipërisë, po edicionin e parë si shpeshen e në ekran e kemi bëjt në Shëngjin të Shqipëris, ku qysh edicionin e parë kemi pas një numër të madhë vizitorëve. Madhë 10.000, ose do 7 më po, shumë. Po, qështë të diçka kemi pas 7.10, po. Duke patër parasysh që një kepi i madhë, edhe lokalet ndërkombëtare është angazhuar rreth organizimit, rreth PR-it, rreth programit, rreth skenave, se edhe shumë gjërave tjera. Pra jemi një grup nga Kosova, në bashkëpunim me një grup nga Zvicra, Secret Society, nga Franca, së dhe drejtorin për marketing dhe shqiptia kemi nga Anglia, i cili ai punon shumë fort që Unumi mu promovu në të gjitha platformat ndërkombëtare, të revistave, si që në Resident Advisor, DJ Mag, Miss Mag, e tjera. Janë afruar datat, e thamë pra prej datës 3 deri më 7 qershor, sa do të zgjatë festivali, ku jeni me përgatitje, çfarë po ndodh, sepse festivali pra do të mbahet në Shëngjin, tek Rëna Hedhur. Është vërtet, Shqipëria është, mundam me thonë, shteti i parë në Evropë që i ka hapë sinjalet e para për më rikthy turizmi, se dhe jeta artistike, kulturore, muzikore. Njeve qysh në janar të këti vitit, kemi pas konfirmim nga Ministria e Turizmet dhe Mjedisit, përkasish Blendi Klosit, që Unumi ka shansa të mbajmë me një formativ, pra me teste rapide, ku gjithë pjesëmarrësit do t'i nështrojnë një testi dhe ata do të me test negativ mund të futen në festival.
Ndërsa ata të cilët nuk kanë teste mund të testohen tek lokacioni i festivalit. Do të thonë se cili pjesëmarrës do të testohet ose testohet nga vendi që vjen ose të testohet para se të futet festival. Para se të futet festival kemi testet rapide apo testet e shpejta, të cilat rezultatet do të bëhen aty po patjetër. A e keni menduar se si do të shkojë kjo? Po e kemi menduar, është organizuar gjithashtu kjo në protokollin e shtetit të Shqipërisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Domethënë për më sqaru kështu të më thjesht, njerëzit do të testohen nga shteti që vjen. Domethënë shteti i tyne, po testi i tyne vlen 78 vjor. Normalisht ata do të futen me teste negative. Dhe ata të cilët nuk kanë pasur mundësi të testohen, ose apo di ka dalë ai punës se ai problem, neve u amundsojnë që të testohen aty. Dhe kush rezulton negativ futen në festival, kush rezulton në pozitiv nuk mund të futen. Domethënë pa teste nuk mund të futen brenda festivalit. Jo, sepse kjo është një format që është testuar më herët në Liverpool. Është bërë një event, event i tillë, është dalë suksesshëm, është bërë në Barcelonë. Eurovision është duke u mbajt me një format tillë, aktivitetet sportive do janë duke u mbajtur me formate të tilla. Po si që thashtë dhe mere, Shqipëria është një për shteteve të para që e ka konfirmu unumit në botë me një format të tilë. Dhe njëve qyshë nga janari kemi fillu me promovu festivalin dhe kjo nga ka ndihmu dhe nga ka shty që kemi një numër të madhë të turistve. Dhe më tani kemi mbi 6.000 bileta të shituna, ku pritet shiten ende më shumë bileta. Numër një prin Parise, duke vazhdu me Britaninë e Madhe, Gjermaninë, Zvicrën, kemi njerëz nga Malta, kemi njerëz nga Tenerife, kemi njerëz nga Uruguay, kemi njerëz nga Tel Aviv, domethënë. Edhe gjitha kjo po besoj, po Shëngjini do pushtohet me shumë turist nga data 3 deri në 7 qershor. Me një program shumë të madh artistik, po, desha këtu të dalë tek programi, sepse gjithë këta vizitorë që vinë është për shkak pro artistëve që i sjellni, duke ditur edhe nga edicionet e edicionin po, kaluar. Sele ka DJ-në vetë preferuar, edhe ata DJ-në normalisht kanë fonsa në gjithë botën. Edhe normalisht kur fonsat e tyre shohin që po ndodh një festival pas gjatë pandemisë, edhe po ndodh një festival i cili nuk ka ndodhur në botë që 2 vite dhe Shqipëria është shteti i parë që është duke zhvilluar një festival të tillë, normalisht që kjo zgjedh, domethënë zgjon një entuziazëm, një kurishtje. Edhe me vizitu Shqipërinë, edhe me vizitu festivalin, edhe me ngu artistin e ti të preferuar, normalisht kjo ka të bëj gjithashtu edhe me promovimin e turizmit Shqipërisë, sepse Shqipëria është e interesuar që në këtë pandemie që të ketë turizëm, si dhe forcim të ekonomisë lokale. Dhe për këtë arsye, neve me partnerët tonë, me Ministrinë e Turizmit, me Ministrinë e Shëndetësisë dhe me Bashkinë e Lezhës, kemi arritë të koordinuar në mënyrë perfekte, që festivalin të mbajmë me këto kushtet që janë. Kushtet janë rigoroze, është protokollit do të të respektohet dhe të përmbahet. Ilust njerëzit që të bëjnë testet nga vinë, mos të lojnë momentin e fundit. Dhe, po, prandaj këto që mos bëtë, biletat me ko, e madhe. Të aranzhojnë aranzhmonet, akomodimet, nëse dhe shumë tjera, do me thonë gjitha, do të thon biletat, akomodimet. Do të flasim pak për ofertat, por fillimisht dua të ndale tek artistët, po më intereson, janë 75 artistë që janë konfirmuar. Po janë 75 artistë, janë të ndara në 3 skena. Është skena kryesore apo main stage, e cila është buzë plazhit. Është beach stage, e cila është edhe kjo tjetër buzë plazhit, edhe është pine stage, që është një skenë shumë e preferuar nga tuajt, apo skena e pishave, në më thonë, ndoshta keni parasysh pishat e Ranës Hedhën, cilat janë vjetra mbi 100 vjet, edhe aty kemi menduar me bo një stage special, edhe aty do ketë muzikë 24 orë. Gjithë këta artistët do janë shpërndar për 54 natë në për 3 skena ndryshme, duke filluar nga data 3 qershor deri me 7 qershor. Okej, të flasim pak ndoshta edhe për oferta që ofron festivali, sepse e di që për gjithë ata që duan krijon disa oferta që përfshin akomodimin, ndoshta edhe transporti. Tash njerëzit janë të bëjnë shumë bileta, për bileta ka qenë 20 euro.
Bilita ka qenë 20 euro, normalisht gradualisht ka shku të vrit. Bilita tani është 70 euro, mund blenë për mes platformave të ndryshme, është platforma online, website i Unumit, e cila është 70 euro, e cila blenë dhe më thonë për 4.5 dit. Është platforma Ray Travel, ku mund blenë online dhe fizike, edhe normalisht është platforma ndërkomtore Fast Ticket, ku ajo është edikuar vetëm për tuaj. Gjithashtu e për mes platformave tona ka dhe akomodime, gjithashtu do të kemi edhe të organizuar transport tek parkingu i Pallatit të Rinisë ose përballë zonë klubit. Gjithë ata që dëshirojnë të dinë më shumë informacione mund të na shkruajnë në Facebook, mund të shkruajnë Rave Travel. Ju preferoj që të shkruajnë më herët, mos tani momentin e fundit. Duke ditur pra që ky festival pra bëhet fjalë për muzikën elektronike, sikur themi techno house. Po, do kemi edhe aktivitete të tjera. Të tjera, a mundesh më na tregu ndoshta më na cek ndonjë prej DJ-eve që po. Okej, po ndërlidhna pak, pasi do ndërlidhna pak edhe të aktivitetet. Kemi Ben Clock, është një emër shumë i madh nga Berlini, është Sven Vath, është Ricardo Villalobos, është Sonja Munir, është Traumer, është Franco Kinelli, DJ për Argentinë, domethënë kemi DJ nga gjithë bota, nga vende ndryshme të Evropës së botës, prandaj që ideja është që me pas DJ ndryshëm që mbujt me thith njerëz ndryshëm nga pjesë ndryshme të botës. Gjithashtu risia e këtij viti është DokuFesti, i cili do të bëjë një bashkëpunim, po një bashkëpunim shumë shumë i mirë, shumë kreativ. Dhe do të feston në 20 ditorin tek ne me një aktivitet ku do të ketë open air cinema, do të thonë do të ketë në cinema plazh, do të thonë njerëz do të mund të shikojnë në cinema plazh, edhe aty do shfaqen filma të ndryshëm, dokumentar, të cilat janë ndërlidhura me muzikën, për këtë është për kujdes drejtori artistik vetoni, kështu që për më shumë nuk po duam të bëjmë. Po kishim Samir Karahodë, me se ishin ende në përgatitje të edicionit, por që gjithsesi e bukur është bashkëpunimi veç se po ndodh, edhe sigurisht veç muzikës, turistët dhe vizitorët do të kenë mundësi të shohin edhe filma. Ka edhe aktivitete gjatë ditës, kena vitamin bar, ka ushqim healthy, është green protein aty, kena me pas aktivitetit jogës, kena me pas free massage, kena me pas një kant i madh me teshave artizanale, kena me pas shumë aktivitetet gjatë ditës, që njerëzit kanë me mutë më argëtu edhe gjatë ditës, normalisht natën kanë me pas radhën gjejtë me oraret e tyneve që do i kenë dikush 2 orë, dikush 3 orë, që është standardi. Dhe cili është interesimi i flasë ndoshta edhe për vizitorët nga Kosova, sepse po besoj për Shqipi se kanë më të lejtë. Vizitorët nga Kosova është tashin që nga gjume, se kam menu që që kanë ndohë. Po shdi, me ndojshën që së pëmbat, jo së pëmbat. Jo optimista. Jo optimist kanë qenë, po kanë qenë skeptik, deri sa e mbajtëm preskonferencën në Shëngjen me 8 maj, aty ishte prania e Blindi Klosit, kuretarit të Lezhës, sponsorëve tonë, bashkëpunëtorëve tonë, dhe prania atyre ka rikonfirmuar mbështetjen e tyre dhe në farë mënyra kanë hapë sezonin turistik duke jep një farë shpresë dhe pozitivitete edhe turizmit Shqipëris, po pse jo edhe festivaleve dhe aktiviteteve kulturore artistike në Shqipëri. Si do tjetë ajo hapja zyrtare, sepse do të filloj sigurisht me muzikën? Jo, në fakt, do një preskonferencë me bua, në preskonferencë, dhe mi njoftu gazetartë, pjesëmarës, njerëzit se qysh përshkon barvajtja i testeve, mi informu njerëzit për informacionet më të fundit që i keni, mi informu edhe procedurave, normalisht edhe mi informu edhe informacioneve standardit të numet. Kjo do të ndodhë pak para festivalit, para njësit së festivalit. Në besojnë në ora 12 me bua preskonferencën, pastaj me tre që shonë ora 2, zyrtari është më Unumi gjatë ditës, pas taj do mbyllët besoj me bjen me të tetin në mëngjes, që është të dishka. Po, që është të i bjen. Nëse mbyllët. Me shpa që shorë, po, e shtyj pak. Po, e shtyj në pak, e shtyj në pak. Do të me zbardhë. Po, po. Po, këtu desha të dalë, do më tonë, nuk do të ketë ndoshta një ndërprerje, themi, kështu të performancave të DJ-ve, për shambull, sepse e dim që zgjatë, jo, s'kena, nuk kena, tash me orë, me i relaxu sa orësht. Jo, dinë qysh, siri stage-i ka ato orarët e caktume, fillojnë, do më thonë, beach stage-i është ma shumë për ditën, pas taj vazhdojnë main stage-i, pas taj vazhdojnë pa in stage-i, cili nuk ndalën 24 orë.
thonë kjo është programi. A dinë që është njerëzit, ka me pas mbi 10.000 njerëz, dhe normalisht njerëzit kanë me mujt, kanë mundru në stop, dikush po, normal, ditën, masi vjen notër, masi dikush vjen notën, dikush vjen ditën, shtu që po, do ketë... Edhe në barësi të artistit apo të gjejtë? Po, normalisht ajo kalabloko dhe të artistit kryesor kur do luajnë, po gjithashtu edhe do kemi transport lokal, se minibusa që do të transportojnë njerëzit nga rona hedhën tek qyteti Shëngjitës, si edhe në Siltas, dhe normalisht në përpikat se ku do ndalojnë shuttles, do i mblidhen njerëzit, dhe njerëzit normalisht do mund të lëvizin kur dojnë, do më thënë edhe ditën e natën, sepse do ketë shuttles koti 24 orë. Po në aspektin e sigurisë do të ketë ndoshta aty brenda? Në aspektin e sigurisë, ose edhe të shëndetësisë? Po në aspektin, do më thënë, i gjithë shteti Shqipërisë do jetë në dispozicion si ushtria, si policia, si në shëndetësia, si ambulantat, do kemi përkrojë edhe nga ambasadat, dhe edhe ata do më thonë do janë gjeni ka një shpërinje, do më thonë i gjithë qytetit do mobilizohet për të pritur një numër të madhë turistëve, sepse edhe ajo është një interes të tyne. Do thonë me orë 10.000 turistë gjatë kohës pandemisë në qershorë është e mirësorë, rrë, kështë që edhe ata me zisë për presin, janë entuziastë, njerëzit në stop për interesonë, për prenotojnë, që ta është do më thonë dy ofë të fundit është shumë shumë, do më thonë interesime, është rritë, kogja. Normalisht hujt kanë i prenotojnë gjërat maheret, po tash... Që shka qenë feedback ose kritikat e nga, po mënej, për edicionin e parë, që është në bajt nga, po flasë edhe nga të huajt, sepse edhim që kemi parë një numër të matë të vizitorve dhe që... Po edicioni po në kanë dimu që edicionim i dytë me qenë ma i letë dhe ma i madhë. Në edicionin e parë kena pas një numër të njerëve, thashtë edicionin e dytë kena dy fishin. Sepse në që se një turist ka qenë, ka kalu mirë, a i turisti ju ka kalzu dhe 3-4 njerëzve. Pas taj që ata 3-4 njerëzit ju kanë kalzu 3-4 njerëzit edhe kështu është shpërndo fjole. Normalisht edhe pas festivalit kanë folë mediat ndërkomtore cilat kanë qenë prezente aty. Kanë qenë prezente aty, dikush ka qenë skeptik puna Shqipërisë, pak njerëzit ndonjerë kanë frikë mua në Shqipërisë, sepse media ka lojme që si vend i krimit, i korupcionit, bla bla bla, po nuk është ashtu bashkë qysh e prezentojnë. Kur vi njështë befason për të mirë, Shëngjeni ka qka për të ofru, ka teti, ka animal pa prekur, ka pishat, ka ushqimin perfekt, dhe më thonë, ka shumë atrakcioni turistike që mund vizitojnë për edhe, ku edhe do të kemi organizime të guidave të ndryshme kuristike, është Muzeu i Skënderbeut Lesh, është Kalaja Shkodrës, është Nisi Zona, është Hotiri Gjuetisë që kam vizitu të anirë një vend shumë i bukur, ka shumë gjelbrim, ka parë që do më thonë, ka shumë atrakcioni që mund vizituin edhe gjatë ditës. Që që ju vetëm muzikët elektronike, po njerës mund vinë bujnë edhe përshem edhe aktivitetet dhe muzikët dhe të në zikët. Jo, që nga fillimi, dhe më thonë, gjithçka ka fillu nga lokacioni, që njeri nga kolegët tonë ka shku kështu të si për qafë, dhe ka thonë u inspiru, okej, që të dytë me po një festivali, dhe aty ka fillu më zëndej. Andin, faleminderit që ishe në studio. Faleminderit shumë për juve. Do ata po afrohen e thash gjithata që tash me jenë të interesuar. Biletat vetë që janë... Vetëm një lotë janë ndushku, halve, që është thotë popullë, janë të shu flakë, njerëzit më stalojnë momentin e fundin. Edhe njerë ju lutna që të përmbohen protokollit të Ministri Shëndetësisë nga Shqipëria. Edhe me shpresë që kjo festival t'i hapë dyrt edhe festivaleve tjera edhe në Kosovë dhe Shqipëri. Me zisë të presë që të kthejet jeta kulturore artistike në Kosovë, se Shqipëri vetëm ka fillu, sepse pa jetë të natës, pa jetë artistike, pa jetë kulturore nuk ka jetë. Dhe këto aktivitete që kanë qenë në Kosovë që jo mbajte, kanë përmëvu Kosovën si dhe Shqipërinë në mënyrën soma pozitive, edhe uroj që qeveria e tanishme që t'i përkra dhe që t'i jap hapsirë që t'fillojmë aktivitetet e tyra. Sigurisht gjithmonë pra duke
pasu parasysh edhe masat, sepse ende jemi në pandemi. Po, jemi në pandemi. Por e mira është që po rikthehen nga dalë, sepse edhe kemi nevojë. Ekzistojnë, po ekzistojnë, do me thonë, ekzistojnë formate që mund ndodhë një aktivitet kulturës një artistik, vetëm do të organizim vullnet edhe pun dhe pasien. Faleminderit, Andi. Faleminderit e juve. Gjithë të dashur, tani është koha